Te i kalimi sigurt në 6 hapa të thjeshtë. Ndiq teknikën e dur të vëzhgimit, sinjalizimit dhe pozicionimit që te i kalimi të bëhet më i sigurt dhe më i kontrolluar. Hapi i parë. Kontrollo me kujdes rrugën përpara dhe prapa. Përdor pasqyrën e brendshme dhe pasqyrat anësore për të siguruar që asnjë automjet tjetër nuk po të tejkalon. Hapi i dytë. Ndes sinjalin e majt për t'i njoftuar shoferët e tjerë se po përgatitesh për tejkalim. Hapi i tretë. Mbaj distancë të sigurt nga automjeti përpara dhe kalo gradualisht në anën e majt të tij. Hapi i katërt. Nëse është e nevojshme, ndërro marshin dhe rri shpejtësinë në mënyrë të kontrolluar. Kalo automjetin sa më shpejt dhe me kujdes. Hapi i pestë. Kur automjeti që ke tejkaluar shihet plotësisht në pasqyrën e brendshme, ndis sinjalin e djathtë dhe kthehu në korsinë tënde, duke mbajtur distancë të sigurt. Hapi i gjashtë. Pasi të kthehesh në korsi, fike sinjalin dhe vazhdo lëvizje me shpejtësi të sigurt dhe të qëndrueshme. Kujdes. Mos tejkalo kurrë në kthesa, ura, kryqëzime ose në vende ku rruga përpara nuk shihet qartë.